Com controlo. É com controlo, bobo. Com regula estás? Ah! Regula. Oh. Opa! Ei, marazet! Qish ma si dhe lecin, nda kikin, ma të shpijet jetës tem! Më falë, mes pak, se orë zima, cim ku je bre? Qe? Atë ka u puna? Ejtë ku pu. Jo bre, për la posh një ko, largë, e vato ko gja largë. Të autobusi e funit atjet vond, ki valla një anë minuta kime shku dhe atje. Atje në qosh, o kretë në qosh. Jo në do vartë në autobusa që shtu. Për Laposhnik shkujnë, drejt. Lec, udhën e kum hup. Po jo udhën për Laposhnik. Po qëfar udhën pas ku hupë cim? E kum hup udhën në barë, që shtetë popli, leco. Nuk po di me zjetë shpijin. Qysh kime zjetë rrugën për Laposhnik me disë Prishtinë, o cim? Ja, ja, leco. Shpija Laposhnikit, Rahmet Bost. Rafsh ma kanë bon shkijet, leco. Po kum hup shpijin e Prishtines. Po ti edhe në Prishtinë pas ke pas shpija? Jo, let, jo, me pas, s'kum pas, shpije po. Amanet ka ta gjyshi ma ka pas leon një shpi dërgjove, që tu let. E Allah i le më të vetë, let, a më se dirë mbër ku e kom shpijen? Ha, ha, pas ke zaptu në i banet shkota? Hej, zëti në rujtë, më se bëzët, po ku hi unë në qëmet shkota tu? Pse, shka po ta që mollin, ha? Unë po ta që mollin, thëj, let, ha? Jo, bre, let, jo, banesa jeme është original e dërgjoves, po du me tho, e Kosovës tun heroike, demokratike, e dhavsh zëti edhe të pamvarne. Për hajtë kumë të banesa në Kosovën e lirë, o cipë. Hajrë pash, let. Kush po të aponon të i tokën, la posh një kocimë, mas i ordë Prishtinë bashkë. Kërkushis, let, tokën shterbë, batalinë, lepë të këshive, hajde. E, muzë markesë. Po kur dënë më këthy të imë Laposhnik si? Kur heq? Hej, më se bëzat! Skrehet gruja, pa e hekryt për gjalli! Po, qysh dëmja qiti vetet rrethe në cim? Qysh mund është ti më boj dare këtu? Bërë që atë verse letë, përna një mojë me qëtë një matë humanitare. Milë të Amerikës me thosë, sa të dushë, zetin Gjermonisë, sa të kishë qefin. Drunë që sajtë po prej rrëth gjallë dhe ku po gjoj, veç flija po hojë në letë. Zgate zëtë këtë se fo. Po ku pas ke gjeti o gjakë në Prishtinë e më maru flijacin? Qfare që o kjo leto? Në Balkan atje, si në Teferigjë. Se atje po qesëm flija, u knaqëm, bile dhe Coca-Cola të veresi leto. Po, a po delë kona cim? A po të ngusë kusha, a po ngusë të naj kona? Ha? Po e valohi jo për lesë. Së po dalë kërkun heqë, se me po me dojnë tani po tuta që pe hupi shpinë, e së në pe gjojnë tani. Kërkun së pe nguci, asë kërkush së pëngutë, që e qështu. Po e tash me thot drejten, ka pak që të pëngutë, ndë, po nuk po javë në veshin letësit. Kush po të ngutë zbrecim? Pa e që ta së dërraqit e shihrit, ve letës. A po të rehen, a? Aj, zëtin arujt. Po kur këtë zë me që duen mu, bre? Pa e shë zëtin, ja qesë dy bume me njëherë e kur ta lishin ven. Po, a the ty vetë që po të ngutë, në cim? Paj, po, bre, si e pëgjuj me dëfar fjoj, që është pëmigjuj me dëfjoj në bajote pa lije. No, bre, e qka po thëjnë, bre, cim? He, mëre, let, po qka s'po thëjnë, mëre? Unë e rafë që tre mujtë ditë të në sheher, e këta fa zorazit, po më thëjnë, që e kjo ka të nori pe Laposhnikit, e zët. Pa, një dës, po thëjnë kënë keqë, e ti ka të nori, jo, cim? Kur dhe ka të nori? Unë jëmë hasë sheherli, unë e banem katin e 20, 10 herë manat se tilec. A, nalëcija po të bëjë ka qytetarë të i cima? Ta mërmele, letë, që a kujtuve? Këtë gjinja, këtë bota luftojnë me kohë sa manatë. E unë e pela pushniki, ju morë atje mas në olë t'i letë. Për mi kretë Prishtinën, a mërë vesh? Edhe në kohë që a pëthëm? Pësha zëten, veç dikosh më ma Prishtimin e duhonit, unë e pes në olë t'i qërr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 r
Sora këtu, sora këtu. Bylbyl, në regull. Në regull kretë. Bubresin kontrole kam bre. Që gjysore, po mirë është. Mirë.
Me atësimën kështë. Mirë, u bërë. Po ti lesë, shka për punën? A milit i boa? Buna? Jo, më qëfar milit. Unë jam njësi speciale, si mështë. E kënë beru në letë? Buna? Ndash me ditë, unë tash pëjruj ftyrat politike. Ftyrat politike? E për kuna pirun? Prej poplit. Pse, a ftyrat politike nuk janë të poplit, a? Jo, jo, ata të poplit janë, po poplis është të tyne. Haj, ma zama, kejt, ma zama. Qka s'po bëj ka njëri për i dare? E, po, njëherë pa tutëm. A din dhe e ta gjojnë ata një popull tjetër, tje. O, po, po, të së rëjiki, qani? Qani, ti hongë tjezet, për drejtëme. Po hajde kaltoj babës, ku e kem shpijen? Hajde mërësëna i ke qani? Lirë qani kaltoj babës, ku e kem shpijen, bre? Që qatje e kim? Kua? Qatje? Qatje? Sora dy, sora dy, nga të shmëri. Poj, ka dalë timi. A, ti deshe me qitë flijatën alta? Kuku, kuku. Shka mare tim qatje për mduket. Vallohi pa timon. Kuku, kuku, letë, letë. Pasha zëtër mu kalë shpija. Letë. Nuk jetin laposhnik me qitë flijatën balkonë, e po dolë. Ta është vinë milicija të sakatojnë, pupi këtujtë! Vëndet! Vëndet! A je farë me dite e poshtë zëtën, së poshtë dhe të mdi mënë me shimë shpinë! Let, hadë poshtë zëtën! E, adi shka, ku shkonë burg, ma sa në mirë vesh! A, ja, kjo, hadë, let, hadë poshtë zëtën! Hadë dhe olim, let, let, mosh, let! Let, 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 let